Bir sevenin kanalyen Föbö TV. Mirmpama. Duvata yutra gai njarja. Që më ka ndodhur me kolegun tem. Unë jam 25 vjeqe. Dhe kolegu em është 28 vjeq. Punojmë në të njëjtën ndërtesë. Dhe shpesh kemi kontakt me njëri tjetrin. Ai nisi të bënte gjëra me mua. Më tha se ishte i fejuar dhe i lumtur. Do martohen vitin e ardhshëm. Por ai tha se jeta e tyre në kryerjen e asaj punës nuk ishte dhe aq mirë. Ishte i sjellshëm. Dhe kalon të kohë me mua për të më njohur. Para disa kohësh më kishte thënë një herë të kryenim atë punën. Poron e refuzova, pasi kesha një të dashur tjetër. Pastaj, unë ndava dhe kjo kolegu ishte atë për të më mbështetur. Ndaj, s'mund të rezistoja pa shkuar me të. Një natë më qoji në banesën e tij. Kur e fejuara, kishte lëvizur me punë. Dhe ishte e mahnetshme. Ai e kishte aq të mirë atë shkak, dhe me nxi presja të ja lëpia. Dhe ashtu ndodhe. Fillova të ja lëpia e ta fosja në gojë të tërin. Dhe më pas, ai më lëpinte zogun. On shkope. Deri në momentin kur ju ngret mirë. E mirë, e më pas ma futi në zogun tem të langshëm. E ma bërja të punën deri sa po derdhesha pandalor. Po ashtu edhe ai u derdh brenda në zogun tem. Duke shpresuar se nuk do ndodhte asgjë. Më pas u la dhe u vesh. Më tha se i kishte pëlqyer. Por, se ishte duke rrezikuar shumë. Nëse do vazhdonin sërish. I thash se nëse do donte, mund të vazhdonim. Të keshim kontakt të rregull, vetëm për kryerjen e asaj punës. Por aje me kërkoj, të mos e kontaktoja on e para. Por vetëm, nëse aje, do me telefonante.
e fejuara e ti kishte parë një mesaj, që unë i kisha dërguar në telefon, dhe ishin zënë. Respektova dëshirën e ti, dhe unë nuk ndëgjova më prej ti. Por më pas u zemrova dhe i dërgova një mesazh, ku i kërkaja të më thoshte se nëse s'donte të më takonte më, mund të më thoshte. Mu përgjegj i acaruar, duke më thënë se do më kishte thënë nëse nuk donte të takoheshim. Pastaj më bllokoi në telefon dhe Facebook. Më shmangte dhe në punë. Kështu që i thash vetes se mbaroi. Por, javën e kaluar më shkroi dhe filloi të më shikante me një sy tjetër, mua përsëri. Duke gënyer se i ishte prishur telefoni. Unë nuk e besova. Por nuk rri dot pa qenë në krahët e ti. Këtë herë e bëma të punën në shtëpinë time. Përsëri pas kësaj më injoroi dhe më bllokoi përsëri nga çdo lloj kontakti. Mendoj se është duke më përdorur, por ende nuk mund të ndaloj duke menduar për ta. Pas kësaj unë i thash që s'dua të takohemi më, por pas disa dite nuk ndihesha mirë, dhe shkova të vizitohesha tek mjeku. Kur ai më tha që unë po presja një vajzë. Në ato momente nuk dija se çfarë të bëja, dhe i telefonova. Ai më tha që ajo vajzë nuk është e imja, dhe sa unë i thash po është, por nuk më besoi. Pastaj unë nëse doni ta dini çfarë më ndodhi pastaj, bëjeni video, like dhe subscribe.